Po i mi mëngjesi për të tonë, i poshtë dy pleqë, veç nga gëzë për të. Ka bo të fola Hashimi, cili Hashim, tha? Qaj që ta shtin. Ah, pe, di, tha, vlloj hosës, cilës hos, qaj që ta rros. Të më thonë, ky ploku ja futi këtina, për dhe ky dreshi plak tjetër ja futi këtina. A mëre pleq, po ko me nufë që s'dini kësi senesh, jeni burrat mirë. E po paraqiti mua s'dova, e di qa kom kesha, pasha që kom gjallë e dekër më të kesh. Ka po fola Hashimi, që e kam gjetë so mirë. Cili Hashim, qaj që ta shtim. A, vlloj hosës. Cilës hos, ai që ta rros. Do më thonë që dhe ploku, ky ja futi këti plokut, ky ploku ja futi këti la. E, no. E, no, që kom bo të kesh nuk e besën ja. Kom kesh si po tonë që të jaj 10 minuta me ta. Më qas po qesin dhe pleqit tash pasha familje që të vitim kanë që ditë. Qas po bohet edhe atje. A be shesh edhe me thonë, pleq një jap zotit të kuj edhe pleq me fitu lek. A be shesh edhe me thonë, që edhe me thonë jeta, pasha bo, po, po. Me qëtu, me qëtu se janë e fitoj lek, që pleq një pak janë, tash i morri ka s'di so fitoj lekun. Veç ideja duhet me pos. E, zot, zot.